autre étape maintenant. Tani jemi një periudhë tjetër, një etapë tjetër. Il faut bien voir que le Conseil européen en mars 2020 a dit on ouvre les négociations d'adhésion avec l'Albanie. Duhet ta keni gjithë parasysh në marsin e këtij viti Këshilli Evropian vendosi që negociatat me Shqipërinë do të hapen. Donc ce qui se passe maintenant, là actuellement, c'est on est en train de négocier comment on négocie. Dhe ajo çfarë po bëjmë tani është të po negociojmë se si do negociohet me të ardhmen. Mais on ne revient pas, on est sur la ligne, nous voulons ouvrir les négociations d'adhésion. Por nuk ka hapa prapa, ne jemi gjithmonë të mendimit që ne duam të hapim negociatat. Vous savez très bien qu'il y a des conditions Siç e dini mirë, ka kushte për të plotësuar. sur l'état de droit, la lutte contre la corruption, le fonctionnement de la justice. Bon, il y a plein de choses, je ne vais pas revenir là-dessus, c'est bien connu. Siç janë në shteti së drejtës, lufta kundër korrupsionit, janë kushte të cilat janë vënë, por të cilat nuk doja t'i ripërmendet të gjithë me radhë. Et ça ne dépend pas de la France, ça ne dépend pas de la Croatie, ça ne dépend pas de la Pologne, ça dépend de l'Albanie. Dhe kjo nuk varet as nga Franca, as nga Kroacia apo Polonia, kjo varet e gjitha nga Shqipëria. Voilà, donc maintenant, là, on est dans cette situation très précise. Ce qui est très important pour nous, d'un plan bilatéral français avec nos amis albanais, c'est que l'Agence française de développement va venir en Albanie, va travailler, va monter des projets. Kjo është situata dhe për sa i përket marrëdhënieve dypaqe me Francën dhe Shqipërinë, kemi një lajm shumë të mirë të ardhës në Shqipëri të Agjencisë Franceze të Zhvillimit, e cila do vi këtu, do financojë projekte dhe bashkëpunimi me qeverinë shqiptare. Mais ce qu'on est en train de faire, c'est aussi quelque chose qu'on fait en liaison avec nos autres membres de l'Union européenne, parce qu'il faut savoir que l'Union européenne est le premier partenaire de l'Albanie en termes d'aide publique pour le développement, en termes d'aide publique pour la transformation de l'administration, avant tout autre partenaire de l'Albanie. Gjitha këto ne bëjmë së bashku me vendet e tjera të Bashkimit Evropian, sepse duhet ta dini që Bashkimi Evropian është partneri i parë, numër 1 i Shqipërisë për sa i përket ndihmës publike, për sa i përket projekteve të modernizimit të administratës publike, pra ai Europa, Bashkimi Evropian është partneri numër 1 i Shqipërisë para çdo lloj partneriteti tjetër. Et c'est bien normal. L'Albanie est un pays européen. Dhe kjo është fare normale sepse Shqipëria është një vend evropian. Voilà, on est sur un travail, un vrai travail, mais je pense que vraiment l'Albanie a tous les atouts pour pouvoir entrer dans l'Union. Pra kjo është një proces pune i cili po zhvillohet, megjithatë mendoj që Shqipëria ka të gjitha mundësitë që një ditë të jetë antar e Bashkimit Evropian. Et ma mission à moi, comme à tous les ambassadeurs de l'Union européenne ici, je dis bien tous les ambassadeurs de l'Union, et également le délégué de l'Union européenne, c'est d'aider l'Albanie à faire ce travail pour entrer dans l'Union. Dhe puna ime këtu, si edhe puna e gjithë ambasadorëve të Bashkimit Evropian, të delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, është të punojmë së bashku për ta ndihmuar Shqipërinë të arrijë qëllimin. Dhe në fakt, zonja ambasadore, je n'entre pas dans la critique ni de mon prédécesseur, ni de la politique albanaise. Nuk kam ndërmend të kritikoj as punën e ambasadorës paraardhëse, as politikën shqiptare. Vous savez, avant de partir de Paris, un ambassadeur, il se forme sur place en France. Siç e dini, para se të marrë misionin e tij një ambasador në Paris, fillon të formohet, të marrë një uri për vendin ku të shkojë. Et avant de partir, moi ça a été vraiment bon, tu fais tout pour que l'Albanie soit dans l'Union européenne. Dhe kur isha në Paris dhe po informosha, i thash vetes time do bëhet ç'është mundur që Shqipëria një ditë të jetë antar e Bashkimit Evropian. Bon, très bien, j'ai noté. Ça veut pas dire qu'il faut pas que l'Albanie travaille elle-même. Por kjo do të thotë që Shqipëria të bëjë detyrën e vet. Mais moi, mon message, il est très clair, très simple. Ce que j'ai reçu comme instruction comme ambassadrice,
Eh bien, c'est ça, voilà. Allez, tu fais tout pour que les Albanais soient dans l'Union européenne. Dhe ky është detyra që vëra vetes dhe mesazhi që më dhanë si ambasadore, shko atje dhe bëhet ç'është e mundur që Shqipëria të jetë anëtare e Bashkimit Evropian. Çfarë mesazhi do të politikës shqiptare në prag të mbledhjes së Parlamentit Evropian për antarësimin e Shqipërisë? Quel est votre message pour la politique albanaise la perspective de la réunion du Parlement européen concernant la perspective de l'Union européenne et l'Albanie? Les choses sont très claires, tout a été dit, donc je ne vais pas revenir dessus. Gjitha gjërat që kisha për të thënë i thash në të qartë, nuk doja të përsërisja. Et c'est pas à moi de dicter aux Albanais leur politique, ça serait une abominable ingérence dans la politique intérieure. Dhe nuk po takon mua të ndërhyj të them politikës shqiptare çfarë duhet bëj, sepse do ishte një ndërhyrje vërtet e padurueshme në një çështje të brendshme të Shqipërisë. Merci. Merci beaucoup.